rikthyer në hapësirën e intervistës, do të flasim për fushatën e Partisë Demokratike. Ju uroj mirësardhje në studio, Floriana Garo, zëdhënëse e fushatës së Partisë Demokratike. Faleminderit që jeni në studion e Euronews. Faleminderit, është kënaqësi që jam këtu. Fillimisht, çfarë mbuloni ju në Partinë Demokratike si zëdhënëse dhe si organizohet puna e stafit në Partinë Demokratike? Unë si zëdhënëse kam rolin e përcjelljes së mesazheve të Partisë Demokratike. Ky është qëllimi kryesor për çfarë mua më kam përzgjedhur dhe mendoj që është diçka që më përshtatet mirë, sepse komunikimi është pika ime e fortë dhe pikërisht për këtë jam këtu që njerëzit, të gjithë ndjekësit e Partisë Demokratike, shikuesit, teleshikuesit, ndjekësit e rrjeteve sociale ta marrin mirë mesazhin dhe çfarë Partia Demokratike synon që të përcjellë çdo javë përmes fushatës. Dhe si organizohet puna? Sa i përket stafit, pra, të Partisë Demokratike, për përmendur dhe fushatën. Përsa i përket stafit, sigurisht që ne bëjmë mbledhje të përditshme. Unë shkoj përditë në zyrë në selinë e Partisë Demokratike, diçka e re për mua, megjithatë shumë e nevojshme, për të takuar, për të përditësuar me të rejat, për të diskutuar rreth përcjelljes së mesazhit, duke ndjekur gjithashtu kryetarin e partisë, por gjithashtu edhe duke patur rolin tim, siç po shohim edhe në pamjet filmike, në mbështetjen e kandidatëve në zonat caktuara dhe në përcjelljen e mesazhit gjithashtu tek grupe njerëzish që dëshirojnë që ta dëgjojnë këtë mesazh nga afër. Dhe këshilloheni çdo ditë me kryetarin Basha edhe për deklaratat që jepni për shtypin? Sigurisht që ne kemi një kontakt të vazhdueshëm edhe që është shumë e nevojshme, por jo për çdo deklarat konsultohemi, sigurisht a i ka këndvështrimet e ti që ne i dim shumë mirë edhe ne si ekip dhe si staf mblidhemi dhe formulojmë deklaratat, unë jam pjesë e kësaj, kështu që jemi të gjithë në një linjë. Dhe për të folur pak sa për hapjen e fushatës, pra fjalimin që ju keni mbajtur, si ka nisur? Po sigurisht që ishte diçka që u vendos në fakt për shkak të rrethanave në moment të fundit, megjithatë ne ishim të përgatitur që donim të bënim diçka të madhe. Hapja e fushatës ishte një emocion shumë i madh, ishte një emocion kur pam të gjithë ata mbështetës të Partisë Demokratike që erdhën aty dhe me dëshirën dhe nevojën dhe entuziazmin e njerëzve për çfarë përcjell Partia Demokratike, pra këtë ndryshim që ne presim që të vijë mbas 25 prillit dhe të flisja aty në hapje në fushatës ishte shumë emocionuse, në fakt ishte shumë bukur, po ju flisja njerëzve me zemër, po mundohesha të përcjellja atë mesazh timin dhe të Partisë Demokratike me shumë dëshirë, kështu që ishte një emocion shumë i madh. Dhe si po ecën fushata e Partisë Demokratike deri në këto momente? Që nga dita e nisjes, si është duke vijuar? Unë mendoj që ka shumë entuziazëm tek të gjithë njerëzit, sigurisht që është pak më ndryshe nga fushatat e kaluara, pasi edhe pandemia ka ndikimin e saj, por mendoj që entuziazmi shprehet vazhdimisht në çdo qytet që shkojmë, çdo grup njerëzish që takojmë, duan ndryshimin njerëzit, kështu që ne ndjejmë këtë entuziazëm dhe pikërisht për këtë po punojmë që ti tregojmë njerëzve ndryshimin që ne do të sjellim. Sigurisht Partia Demokratike pra ka shpalosur edhe një program të saj kur aty janë edhe të rinjtë. Për të folur pak sa mos gaboj keni patur së fundmi dhe një takim ku në fokus pra ka qenë të rinjtë, për ta komentuar ndoshta në atë çfarë. Sigurisht të rinjt janë shumë të rëndësishëm edhe gratë, takimi që kisha i ilustruar ishte me gratë e Sukthit në Durrës, por përsa i përket të rinjt janë fokusi ynë, sepse kemi parë që këto vitet e fundit të rinjt po ikin nga Shqipëria si kur më parë. Po ikin sepse nuk gjenë shpres këtu, po ikin sepse kërkojnë gjetë një jetë më të mirë edhe kjo është shumë e trisht dhe është një angazhim i Partisë Demokratike që t'i rikthej të rinjve shpresën. Dhe pikërisht për këtë ne do t'i mbështesim të rinjt me programin specifik për arsimin, asë një person që vjen nga asë një student që vjen nga një familje e varfër nuk do ketë probleme me vazhdimin e shkollimit, pasi bursa do të sigurohen. Kështu që ne duam që të rinjve të sigurojmë shpresën këtu në vëndin e tyre. Mundësisht, unë kam jetuar jashtë, jam këthyër për të dytën herë nga jashtë vëndit, sepse mendoj që e ardhmja është këtu
ne duhet ta ndërtojmë të ardhmen këtu dhe për të bërë edhe një shembull për të tjerë që kanë shkuar jashtë edhe të kthehen në Shqipëri dhe të kontribuojnë për vendin e tyre, sepse në këtë formë ne do të rikthejmë shpresën dhe të ardhmen. Sigurisht të rinjtë duhet mbështetur nëpërmjet arsimit, duhet mbështetur nëpërmjet inovacionit që ne do të jemi një suport i fortë si Parti Demokratike për të marrë nisma të rinj, për të krijuar biznese të reja edhe të gjitha, por ideja e mbështetjes në shkollim është kyçe. Ndërkohë, në konceptin popullor, në bazë të të dhënave që ka Partia Demokratike, çfar profili ka krijuar Lulzim Basha? Flasim këtu jo vetëm nga nisja e fushatës, pra një punë... Sigurisht një profil perëndimor, ai është një... njëri që ka jetuar në Holland dhe këtë e shpreh për mes gjithë shkaje që ka jetuar në perëndim, qasja e tij është perëndimore, politikë bërja e tij nuk është agresive dhe ka ardhur momenti pikërisht që ne ta bëjmë ndryshe politikën me një politikë më të qetë, me një politikë ku ju flet njerëzve dhe zgjidh problemet e njerëzve, pra jo me një politikë ku tregohet agresivitet, ku tregohet autoritet në sensin negativ. Pra. Dhe Lulzim Basha pikërisht për këtë, e shpalos më së miri këtë, dhe jo vetëm ai, por e gjithë fushata e Partisë Demokratike, synon këtë gjë, që ta kthej politikën drejt normalitetit, ta kthej qeverisje në normalitet, dhe ne të shprehemi pozitiv për ndryshimin që po vjen, dhe të jemi si gjithë Europa. Në politikë bërjen europiane, sigurisht nuk ka agresivitet, ka sigurisht flitet për ndryshim edhe flitet për çfar nismash dhe reformash do të bëhen, por njerëzit duhen trajtuar me respekt, të dëgjohen dhe të mos bëhet politika thjesht për show dhe për imazh. Ndërkohë, a ka Partia Demokratike sondazhe të përditshme ashtu si Partia Socialiste, e cila ka bazuar pra te këto gjetje përcakton dhe diskurin e kryeministrit Rama? Si? Po sigurisht, komentoj. Sigurisht ne kemi sondazhe të përditshme, sondazhe shumë serioze, të cilat të gjithë ekipi i ndjek me shumë seriozitet dhe në bazë të këtyre sondazheve ne bëjmë edhe fushatën, edhe krijojmë edhe idenë e mesazheve dhe fushatës, sigurisht. Janë shumë përcaktuese. Ndërkohë, në proceset e tjera elektorale, nëse i keni ndjekur, krahasuar me këto zgjedhje, çfarë ndryshimi shihni apo shihni ndonjë ndryshim? Po sigurisht që shoh ndryshim, siç e përmenda më përpara, edhe pandemia ka bërë që mbledhjet e njerëzve të jenë pak më të kufizuara, sigurisht përdorimi. Pra një pikë kyçe shihni mbledhje që po. Do të thënë do kishim sigurisht do donim që akoma më shumë të ishim në gjendje që takonim njerëz edhe të mblidhnim edhe mbledhjet bëhen në ambientet të jashtme dhe kjo ndikon sepse dhe koncepti i town hall-eve për shembull është shumë interesant, por krahas kësaj ndryshimi shoh një politikë bërje dhe një fushatë normale, pozitive, drejt ndryshimit që po na pret. Pra shihni strukturat e brendshme të asaj çfarë pasqyrohet dhe shpaloset nga ana e partisë. Pikërisht po. Pse nuk ka në mitingje gra? Le ta quajmë kështu, shumica në përtakimet elektorale pra janë burra, nëse shihen nga pamjet filmike që vinë nga drejtuesit e qarqeve. Tani, unë nuk do të thoja që kjo është e vërtet, pasi pikërisht për këtë arsye shfaqja edhe pamjet me gratë, me takimet me gratë që ne kemi bërë. Ne i kushtojmë një vëmendje të jashtëzakonshme grave, zhvillimit të grave, kemi organizuar takime me gra për të prezantuar gjithashtu edhe gratë kandidate të Partisë Demokratike, gjithashtu edhe gratë në zona lokale, por ka, prezenca e grave është aty, sigurisht në foto nuk e di çfarë është treguar, por patjetër që gratë janë fokusin tonë, janë fokusin për ta rritur sa më shumë rolin e gruas në shoqërinë shqiptare. Gratë janë përdorur deri më sot, do të thoja, për fasadë, nuk kanë patur rol kyç në vendimarrje, edhe pse kuotat kanë qenë të rëndësishme për t'u plotësuar, por roli i gruas duhet jetë shumë i fuqishëm dhe Partia Demokratike pikërisht për këtë angazhim. Jemi duke parë edhe këto pamje ndërkohë në cilat takime janë zhvilluar. Dhe këtu ky është një takim që është prezantuar pikërisht kandidatja e zonës Mancës, Manjola Luku, e Durrësit në fakt, po që vjen nga Manca në Durrës dhe
Këtu kemi bërë një takim shumë interesant me gra nga të gjitha fushat, por gjithashtu duke përfshirë edhe gratë shtëpiake në zonën e Suksit, dhe që kanë shprehur shqetësimet e tyre, që kanë shprehur se sa shumë janë prekur nga pandemia, nga tërmeti, nga të gjitha këto 8 vite që Shqipëria ka mbetur në vend numëro dhe nuk është zhvilluar dhe nuk është bërë asgjë për të përmirësuar jetën e këtyre zonjave. Dhe tre nga gratë protagoniste të Partisë Demokratike, pra janë Grida Duma, Jorida Tabaku, Albana Vokshi, çfarë marrëdhënie keni me secilën prej tyre? Marrëdhënie shumë të mira, sigurisht ato janë shumë të njohura, dhe gra shumë të fuqishme, që do kenë një ndikim shumë të madhë në qeverisjen tonë të ardhshme. Mua më kam pritur shumë mirë, me shumë dashamirësi, kanë ofruar ndihmën e tyre, për në qofë se kam patur nevoj për diçka, ato janë aty, ma kanë shprehur këtë gjë dhe jam ndjerë shumë e mirë se ardhur edhe unë, edhe ndihem vërtet shumë mirë mes tyre. Dhe si e shihni faktin që një gjenetiste si Mirela Tabaku është rënditur në listën e kandidatëve për deputet, shumë larg zonës fituese, ndërsa të tre pra zonjat që ne folëm pak më parë janë në krye? Sigurisht këto janë vendime që janë marrë duke u konsultuar, kështu që nuk mundet komentoj për këtë gjë, por që mendoj që të gjitha këto kandidate kanë vlerën e tyre dhe do të jenë një pikë shumë e fort për Partinë Demokratike. Tërko nga ana tjetër, çfarë komenti shihni ndoshta në një këndë vështrim tjetër të fushatës së Partisë Socialiste? Po flasim vetëm për fushatën e Partisë Demokratike, ashtu si kundër ju jeni dhe... Po, si që shohë fushatën e Partisë Socialiste, sigurisht e kam përmendur dhe më përpara, Partia Socialiste i kushton shumë rëndësi imazhit, shumë rëndësi dukjes, edhe shumë rëndësi bërjes dhe kapjes me rigjitë të gjitha gjërave që ata bëjnë, kështu që mendoj që imazhi është i rëndësishëm, por në 8 vite e qeverisja, këta kanë patur mundësin që të tregojnë edhe në përmjet imazhit gjithçka që kanë bërë, kështu që tani ka ardhur koha për ndryshim edhe njerëzit e kuptojnë shumë mirë këtë, pavarësisht gjithçka që duket. Dhe sa i përket imazhit, po për imazhin tuaj publik, kush kujdeset? Pra, për ta kthyer ndoshta bisedën në një kënd vështrim tjetër, duke qenë se publiku ju ka parë ndryshe më parë. Për imazhin tim publik, sigurisht që unë konsultohem me ekipin e Partisë Demokratike, ekipin e komunikimit, cilët unë bëj pjesë vetë në këtë ekip, por përsa i përket imazhit tim në tërsi, kujdesem vetë. Qartë. Nga ana tjetër, çfarë marrëdhënie keni me ish-kryeministrin Sali Berisha? Marrëdhënie shumë të mira, unë kam patur një respekt jashtëzakonshëm për ish-kryeministrin Berisha prej kohësh, në fakt, dhe e kam takuar që nga viti 2012, kështu që marrëdhënia jonë në kohë ka qenë gjithmonë shumë mirë. Dhe sigurisht që edhe tani, pa tjetur që herë pas herë, duke marrë pjesë në fushatë, sigurisht. Keni konsulta, apo... Herë pas herë, po. Në qofë se i kërkoj mendim për diçka, a i me knajsi e jep mendimin të ti. Dhe nga ana tjetër, ju si Zëdhënëse, për të folur pak sa dhe më në detajet të punës tuaj të përditshme, pra si e nisni ju ditën tuaj, duke qenë se ndoshta në fillim e përmendëm pak se... Për të fokusuar këtu. Përsa i përket punës time, puna ime nuk është e mirë përcaktuar që ka një agendë eksakte, me gjitha të, ne jemi vazhdimisht në punë, që kur edhe telefoni e ka bërë shumë të thjeshtë këtë gjë, sepse komunikimet me ekipin janë aty, në përmjet WhatsAppit, në përmjet telefonit, kështu që ne ndjekim agendën, diskutojmë, bëjmë mbledhje të përditshme ndo njerë 2-3 herë në ditë, dhe përveç kësaj pastaj, bje që unë t'jem edhe duke e për cilë mesajin edhe në për studio televizive, edhe në për emisione ku jam eftuar, edhe në për takime, kështu që kjo është e rëndësishme, pikërisht prekja e njerëzve në përmjet mje. Unë jam personi që komunikoj.
Dhe duke qenë pra personi, si që thate vetë, komunikoni me njerëzit, ndoshta përmendu dy pika kryesore të programit Partisë Demokratike, si që ishin pra fokusit tek të rinjtë, por edhe gratë. Çfarë tjetër mund të dalë nga gjithë programit? Për të rinjtë është shumë interesant, sepse kjo e prek sigurisht edhe programi i të rinjve, por edhe programi i turizmit. Për shembull, Shqipëria është një vend i jashtëzakonshëm me resurse natyrore dhe prap turizmi, për shembull, është i pashfrytzuar në maksimumin e tij. Partia Demokratike për sa i përket turizmit planifikojnë që ta zgjasë sezonin që tashmë është vetëm 3 muaj në 9 muaj, ku vinë turist dhe shijojnë ditët e bukura me diell që ne kemi, dhe kjo sigurisht do të garantoj punë për të rinjtë, dhe Partia Demokratike do të krijojë pikërisht kurse dhe mundësi shkollimi në fushën e turizmit për të rinj. Kjo do të sjellë më shumë vende pune, kështu që është një nismë e jashtëzakonshme për cilën Shqipëria ka shumë nevojë, edhe që të rinj të angazhohen në këtë drejtim. Po, çfarë pritshmërish kanë qytetarët? Duke qenë se ju jeni pa diskutim në komunikim të përditshëm me veta, jo vetëm për programin e të rinjve apo për gratë dhe të gjitha programet e tjera të shpalosura nga Partia Demokratike. Qytetarët duan ndryshimin, shohin gjithmonë ndryshimin. 8 vite qeverisje, patjetër e kanë vënë në re se çfarë është bërë dhe çfarë nuk është bërë dhe nuk është bërë mjaftueshëm. Kështu që duan një rotacion, duan një politikë bërje ndryshe, duan që të rinjtë edhe fëmijët e tyre mos shohin të shkojnë jashtë Shqipërisë për të plotësuar ëndrat e tyre, për të gjetur punë, edhe për të gëzuar jetën, sepse kush ka qejf që të jetojë larg fëmijëve dhe larg familjes. Kështu që duan që këtu të rikthehet shpresa. Të rikthehet shpresa, të rikthehen ëndrat tek njerëzit, edhe të gjithë të gëzojnë dhe të kontribojnë për vendin, duke punuar më shumë, duke arsimuar më mirë, dhe kjo do ta bëjë Shqipërinë të shkojë në drejtimin evropian. Dhe një pyetje të fundit, jo vetëm nga takimet tuaja dhe nga sondazhet, ku shihen problematikat më të mëdha? Është bërë ndoshta një rimodelim të asaj, çfarë mendoni se duhet bërë më shumë, apo flasim këtu në përgjithësi për gjitha vendet dhe qytetet? Jo, mendoj që ne jemi shumë mirë dhe po ecim gjithmonë më mirë, gjithmonë më shumë në rritje, kështu që ne duhet thjesht që të vazhdojmë të apërcjellim mesazhin tonë, të takojmë sa më shumë njerëz, t'ja përcjellim në mënyrë sa më efektive programin tonë, që të gjithë të njihen me atë që Partia Demokratike do të ofrojë. Qartë, ishte kënaqësi t'ju kisha në studio në Ora News. Faleminderit shumë.